Me pyetjen lidur me bashkimin kombëtar Kosovë-Shqipëri ka shfaqur edhe diferencat mes popuj, mes vendeve në fakt. Mbi 10% është shifra me të cilën i ik Shqipëria Kosovës në pyetjen rreth bashkimit kombëtar. Kundër bashkimit rezultojnë 12% e të angetuarve në Shqipëri, por që dy fishi është në Kosovë që përbën një përqindje prej 24%. Përse po ndodh një gjë e tillë, do të flasim në këtë pjesë të emisionit të sotëm. Fillimisht në studio kam të ftuar Mikaela Lalla, profesore, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Alberta Gjini, gazetare Kosova Today. Faleminderit, mirë se erdhët sot në studio, Alberta. Faleminderit juve. Ndërkohë që në linjë të drejtë për drejtë, kam kënaqësi të kem në linjë të drejtë për drejtë Spartak Këngjelën, avokat. Përshëndetje i nderuar, mirë se vini në Kosova Today. Mirëdita. Dhe Nexhmedin Spaiu, analist. Përshëndetje edhe për ju, i nderuar. Përshëndetje. Por fillimisht dua që këtë diskutim ta nisim me zotrin Gjela për të pasur mbase një pikpamje të tij lidhur me ndryshimet që na shfaqen tani. Në të kaluarën kishim më shumë disponim pozitiv në Kosovë lidhur me bashkimin kombëtar, ndërsa kësaj rave ky sondazh i realizuar nga Euronews na shfaq një dëshirë më të madhe në Shqipëri se sa në Kosovë. Pse ndryshuan rolet, zotë Ngjela, sipas jush? Nuk di çfarë të them, por mos i neglizhoni shërbimet sekrete. Jeni të rrau shumë ju nga shërbimi sekret i ishë gërëtavis, të dini. Ju të uani si dikush ka luajtur shërbime sekrete ka luajtur rol në përgjigjet e të anketuarve në Kosovë? Po, po. E keni të madhe përqindje në ishë gërëtavis, atje. Dhe më thonë shërbis, kas. Nuk e keni të vogër dhe nuk kam burime. Me gjithatë, shifra që thatë ju nuk përfaqëson në një gjë në rastin e do bëjmë referendum. Do të kemi parasysh një gjë, bashkimi kombëtar nuk vjen me sondazhe. Se nuk dihet se kush i drejton sondazhet. Aq më tepër atje te ju. Por bashkimi kombëtar vjen me referendum. Do bëhet referendumi, do shikojmë si do dali. S'kemi pse shqetësojmë. Në referendum do fillojnë fushatat elektorale, do fillojnë kërkesat e gjithë palëve, dhe kundërshtarët tanë do jenë të trembur, nuk mund të dalin do të hapur. Prandaj, nuk përfaqësojnë në një gjë sondazhet në çështjen shqiptare, sepse ju duhet kujtojnë që në qofse ka një popull, që është goditur rënd në histori, kanë qenë shqiptarët. Dhe në qofë se nga një popull sot, që i ka shkatruar të gjitha barierat, janë përsëri shqiptarët që kanë në gadishullin ilirik dy shtete. Po. Së gjevo, nuk e gjevo. Po. Nuk mund të flitet për bashkim në qofë se nuk ka, nuk mund të fani, nuk mund të bëjnë sondaje për një bashkim, kombëtar mbi gjithë dy shteteve, shqiptar, në rast se nuk ka një doktrinë. Por në fakt, një ide të tillë, në të kaluarën ishte përfaqësuar nga aktor politik në Kosovë, madje kishin edhe fushata politike lidhur me këtë, dhe si çdo herë në Kosovë është truar këtë diskutim, ka qenë më i nxehtë kuptimin lokal. Po dua që tani t'ja kaloj linjën në zotrin Spahiu, i cili ka folur gjithmonë kundër kësaj këtij bashkimi, një bashkimi të mundshëm, madje edhe gjithë ne këtu e njohim si një person i cili vënë pa më shumë Kosovën, kuptimin që ne jemi kosovar. Zotri Spahiu, pse ndryshoj disponimi kosovarve në lidur me mbi këtë tem? Po jo, nuk mund me morë shumë të mishena sondajët që bëhen, sepse kjo, mas pari shqiptarët nga të që janë, që në Shqipëria që në Kosovë, nuk janë shumë të sinqert në përgjigjet e tyre, edhe prandaj shpesh në sondajët të ndryshme me raste, të kërën në mëtyrat të ndryshme, dhe kjo nuk e të regon shumë disponime në vërtet. Por, është edhe një gjëzë. Në nëshë ku përmendët bashkimi Kosovë-Shqipëri, para që kohët që kërë qyteti një shtetit të tilë kishme qenë Tirana. Dhe naturisht, nëse të që ju kanë nështru sëndajët në Shqipëri, kishit me bëpytën se a do të pranonin, dhe më dhënë që Kosova, Shqipëria të bashkohën një shtetë, po që kërë qytetë të jetë Prishtina,
atëherë sigurisht rezultatet do të ishin të ndryshme. Nuk do të ishin këto. Se thua, kjo i ka tërhequr më shumë shqiptarët në Shqipëri ta votojnë. Natyrisht, sepse kjo është qendrore, kush do të jetë kryeqyteti. Ky ka qenë problem se kush do të jetë kryeqyteti, ka qenë një problem kur u themelu shteti shqiptar, ka qenë një problem shumë i madh. E lërë ma, tash kur kemë dy shtetet të etabluara, kur kemë elita politike, elita kulturore, intelektuale, të koncentruara rreth tyre kryeqyteteve, kjo është një gjë e cila nuk sjell më, si të them, një sinergji pozitive. Gjela, zotrin Gjela, mendon që kryeqyteti i ndarë shqiptarët dhe kryeqyteti është pengesa për të bërë bashkimi kombëtar? Ja, ma qanë këto brotë. Ja, nonsense e këto zonjë. Shqiptare dhe Kosovës e kanë pasë ndër Tiranën. Ja, da, këtë dëgjoni Beogradin, dëgjoni dhe njëherë, i lutën. Bashkimin e Shqipëris në dore ka Washingtoni. Kotë mërziten... Dale, një minut, lutën. Kotë mërziten Beogradasit në Prishtinë dhe në Kosovë. E qovë dhe në Shqipëri. Problemi që ndronë, që bashkimi kombëtar është domosdoshmëri historike, por në funksion të një historie ndërkombëtare. Nuk mund të lejojnë dy shtete shqiptare në Balkanin perëndimor ose në Gatishullin Ilirik. Janë, nuk i pranon konceptin ndërkombëtar. Dhe unë jam i bindur që në momentet kur Washingtoni Amerika bombardoi Beogradin, dhe nëzori Kosovën pavarur, dhe bashkimi kombëtare ka pasme. Jo vetëm kaqë, por edhe ato që pëndodhë në veriun e Kosovës, janë veprime të shqiptarizmit madhë, të një vepret madhë e panë shqiptare. Nuk e dalon do të njëri bashkimin. Kini parasysh një gjërë që Kosovë humor, nuk e dalon do të njëri, sepse është dijonit ju themi gjë, në qofë se nuk e ka të bashkuar botën shqiptare në Balkanin perëndimor ose në Gatishullin Ilirik politika amerikane, dëmtohet shumë në luftën kundër Rusisë. Prandaj ajo është një gjë që do vi, domosdoshmërisht. Data nuk dihet. Shikoj. Dr. Spahiu. Dale një minut, lutem. Ora, 2 minutë, kush është ajeti? 2 minutë. Tjetër. Duhet të keni parasysh edhe një gjë tjetër. Nuk është vetëm Kosova. Ka disa kohë të fundit që ka filluar dhe problemi çamërisë. Historia e Shqipërisë është kjo, që në 12-ën e gjumtuan në mënyrë drastike Shqipërinë dhe Shqiptarinë, duke ju eliminuar dy krainat më dha, që ishtë nësa Shqipëria, Kosovën dhe Qamërin. Kosova tani është marë, le që thonë atje, po shtë në përpjet janë në nonsensat, pa blerë. Tani, kini parasysh që mba e mund këtë është, registrojë që do vi shumë shpet koha që do hidhe dhe qështje e Qamëris. Po, zotin Gjela, duhet ndalim të deklarimi juaj se Amerika e ka në dorë bashkimin kombëtar mes Kosovës dhe Shqipërisë. Zotin Spahiu, mendonë se Washingtoni nuk po e lejon një gjë tillë, apo është vullneti i politikanëve, sikur se Albin Kurti e Edi Rama? Është spari vullneti i vetë shqiptarëve. A mund të flasë të nëse... Pa tjetër. Shiko, ajo që thasë zotin Gjela që nuk ka dy shtete, nuk mund të ketë dy shtete shqiptarë në Balkan. Në Balkan kemi dy shtete sërbe, Malinezia dhe Sërbin. Kemi dy shtete bulgare, Bulgarin dhe Macedonin, kemi dy shtete rumune, Rumunin dhe Moldavin, kemi dy shtete greke, Greqin dhe Qiprën, për mes me folën në Evropë, dhe më dhënë që kemi Gjermonin dhe Austrin, që në dy shtete Gjermane, se që kemi 16 shtete Arabe, ose që kemi dy Kore, ose që kemi Malezin e Indonezin, që flasin njëtën gju, ka njëtën fe, po që janë dy kombët të ndryshme, përshka këse njënën pjesë e ka sënduar Anglia, tjetërën Holanda, e kështu me radhë. Kjo nuk është, nuk dhe të thotë gjë. E dyta, dhe të përgjigjet, zotin Gjela, e pranon aj që Prishtina tjetë kryeqytet i një shtetit të përbashkët Kosovë-Shqipëri, apo nuk e pranon? A kishme pranu, apo s'kishme pranu? E ndëgjojmë.
ju lutem, nuk keni koncept juridik. Ato janë çështje juridik, kjo çështje punoj të përtej. Ban, jetë maroj. Nuk keni koncept juridik. Edhe një herë, nuk keni koncept juridik, keni popull i thjeshtë. Janë gjëra që dalin në referendum ato, nuk zgjidhe me vullnetin tim. I zgjidh referendum. Ti si do deklarohesh, lere e popullin. Ti si do deklarohesh, nëse opcione do t'ishte që Prishtina tjetë kryqytet, do t'ishte po ose jo? Është çështje referendumi, janë aspektet referendumit që nuk mund fritet tani. Që të bëhet një bashkim kombëtar do referendum. Lere se si deklarohem unë tjetri. Ora, ju lutem, do dëgjoni këtu tani apo jo? Nuk kam unë, shiko, unë bëj vetëm monolog, nuk bëj dialog. Dëgjoni me vëmendje. Është çështja juridike dhe unë jam në këtë pikë jam profesionist. Çështja juridike është referendumi. Të gjitha pika zgjidhen në referendum. Atëherë kur hidhet problemi referendumit bashkimit, hidhet kryeqyteti, kjo, të gjitha pikat dhe me referendumin. Juve flisni se nuk doni bashkimin, zotri, po nuk keni gjë në dorë. Nuk ka nevojë, shiko, Shqipëria, dhe të merret me çështjen e çambe, se ata ka nevojë për ndihmë, atyre duhet me i rikthy pronat, me rikthy në vendlinjën e tyre, me fitu të drejtat të tyre. Kosova, tashmë kur ka fitu të drejtën e vetë, kur ka bërë shtetin e vetë, dhe do në të amarë shatë shtetë që kanë krijuar. Zotin Spahiu dhe Zotin Gjela, më lejoni të kthehem për pak qaste në studio, sepse kemi dy personazhe këtu që një farë forme kanë bërë këtë bashkimin kombëtar dhe jetojnë në Kosovë, ndonëse prej ardhjen nga Shqipëria. Më lejoni që njëherë edhe për publikun e gjerë ti prezentoj, është Mikaela Lalla, profesoreshe, cila vepron në Kosovë. Që sa kohë je këtu, Mikaela? Gati 3 vite. Që 3 vite? Edhe përveç aspektit të punës, jam i martuar në Kosovë, kështu që Kosova është shtëpia e dytë. Dhe në rafshi personali keni bërë këtë bashkimin kombëtar. Por sa është diferenca qoftë në stilin e jetuarit apo në ato veset në base që mund i kemi se cili prej nesh? Sepse ne e shohim këtë edhe në Kosovë, brenda Kosovës, periferia me periferi dallon. Vërtet. Shiko, koncepti im nga në momenti që jetoja në Tiranë, parë se të vjen në Kosovë, aspekti që kemi një kulturë dhe histori deri diku ngjashme dhe rrenti kemi të bashkë, është kjo ideja që jemi i njëjtë, nuk është se ka ndonjë diferencë të madhe, sepse gjuha luan një faktor shumë të madhe. Por në momentin që kam ardhur jetoj në Kosovë, kam filluar të shikoj gradualisht të diferencat e vogla kulturore, të mentalitetit, si për shumë fjalla kismet. Kismet. Dhe bashkimi do të ndodhë kismet. Alberta, ne ta kemi mbajtur në base pak me gajle, ta themi kështu komunikimin të në teren me qoftë me njerës të thjeshtë apo dhe njerës të profilizuar, por unë personalisht nuk e kam vrejtu një problem të tilë të këti. Ke operuar mirë, edhe në teren. Një besoj se po, jam munduar edhe të përshtatëm, sa do që gjua pak i ka të dalimet e veta, po gjithsesi jam munduar që t'ju përshtatëm dhe personave që kam komunikuar me ta. Personalisht, ndryshe nga Mikaela, unë ka marrë për punë këtu dhe është ndryshe, kjo është e martuar, unë jam ndryshe, por që nuk është se shondë një ndryshim të madhë, vetëm të disa fjalë ose disa gjëra që janë nuk më përbën problem. Po të pyeteshit për kryeqytetin, me që e patëm si diskutim me Zotrin Gjelën dhe Zotrin Spahiu. Do ta kishit probleme se Prishtina do të ishte kryeqyteti bashkimit të Shqiptarë? Absolutisht jo, por nëse... Pra, Mikaelis do t'i pëlqente. Mua do m'pëlqente, por nëse e marrëm në këtë diskutimi, se këtë ka qenë një diskutim i zjarë, biles para 10 vjetësh në Tiranë, në qarqet politike, kur diskutoj bashkimi kombëtar, jo Prishtina, jo Tirana, dhe dikush është hedhur një propozim hajtë të zjedhi mesi në këtyre të dyve të vën kuksin. Dikur ka qenë edhe si teze tret kuksi. A do t'ishte, Zotri Spahiu, zgjidhje kuksi? Po, do t'ishte zgjidhje teorike, por kjo nuk është një punë që bëhet, në përmëndoj, sepse nuk levizin do të letë elitat nga një vend në tjetërin. Por, Zotri Spahiu, do t'ishte një fushi shumë e madhe politike, në Tiranë, në Prishtinë, në tjerë që ta realizon të këtë, gjë që shqiptarët nuk e bëjnë dot, sepse nuk mund të pritet që dikush të ketë qaq i fuqishëm politikisht në Kosovë, e në Shqipëri edhe të kenë në njëtën frekuencë të menduarit që ta bëjnë këtë.
Por, zotrin Spahiu, zotrin Gjela tha se, agenturat e huaja kanë diku në këtë ndryshimin e disponimet për bashkimin Kosovë Shqipëri. Nuk mund të ndalen, ato veprojnë Kosovën, Shqipërinë, në të gjitha vendet. Por, a janë determinuese, vetëm një sekundë, shiko, zonjat a janë determinuese ato agentura në sondazhin e fundit, ku dalën se shqiptarët e Shqipërisë kanë më shumë në bashkim? Jo, shiko, puna agenturave është pjesë përbërëse e jetës sonë shoqërore në Kosovën, Shqipërinë, në të gjitha vendet e Evropës. Por, këte desha të them, çfarë thanë zonjat, ato me pajë disa dalimet dialektore lokale e tjere. Shikon, ne edhe brenda Kosovës kemi dalimet dialektore, kemi dalimet, po më ndoj, në zakone, gjitha tjere. Zakone, edhe brenda Shqipëris ka po ashtu dalimet. Po ku është dalimi qenësor mes Kosovës dhe Shqipëris? Aja që i bënd një kompet të ndryshme, nuk është gjuha gjakë, nuk janë to dalimet dialektore e tjera, por është kultura politike. Një shqiptar i Kosovës, që nuk e ka jetuar do të regjimin e Enver Hoxhës, ajnë, nuk i kuptan sjelljet e një shqiptarit Shqipëri. Po një shqiptar i cili nuk e ka prietuar një shqiptar i Shqipëris, i cili nuk e ka jetuar kohën e Kraljit, kohën e Rankovicit, kohën e Miloševicit, ajnë, nuk e kuptan do të sjelljen e shqiptarëve të Kosovës. Se përbes sjellje racionale, popujt kanë edhe sjellje irracionale, do të thënë, kanë frikat irracionale, nuk mund për shembull prietohet, shikoni, vetëm ta marrni shembullin e Goran Brekovićit në kurishtin në Korçë atje. Atje, kur u këndu kënga Kalashnikov, njerëzit deshin me atë këngë. Pse? Sepse shqiptari i Shqipërisë, kur këndon kënga Kalashnikov, ai imagjinon veten me kalash në dorë. Kurse shqiptari i Kosovës, kur këndohet kënga Kalashnikov, ai imagjinon veten para tytës së Kalashnikovit. Dhe është tjetër gjë thjesht para tytës së Kalashnikovit, nuk është fare zbavitse. A ta kesh Kalashnikovin në dorë është shumë zbavitse. Ky është dallimi. Mikaela, jo tani më jetoni këto, por nuk ju pyetom se nëse jeni për bashkim apo kundër bashkimit. Do jap dy përgjigje për këtë. Kam dy përgjigje sepse është në aspektin personal, neve historikisht si komb shqiptar dhe vlen të përmendi që ka një diferencë, profesorët e dinë dhe më mirë ndërmjet nocionit komb dhe shtet. Komb është një grup popullsie me kulturë gjuhë të ngjashme dhe atëherë mund të flasim për komb shqiptar. Ama si shtete në aspektin institucional kemi pra Shqipërinë dhe Kosovën. Në aspektin personal, praktikisht do thoja kemi një në kundërshtim edhe me atë që profesorët e thanë, sepse në shqiptarët nuk e kemi përjetuar luftën direkt me Kosovën. Unë po nisem personalisht, në backgroundin tim, dhe pse nuk e kam përjetuar luftën, shpeshherë edhe kur kemi qenë fëmijë, për te i zhvillimin sa pjesës racionale, është që këndisia që serbët, ose për shkak të historisë, dhe pse personalisht nuk e kam përjetuar. E njëta gjë vlen edhe me rastin e Greqisë. Për shkak të... Nga ana tjetër, do të thënë, në aspektin personal, do thoja që bashkimi kombëtar, of course, është, normalisht është një dëshirë e bëndshme që na bashkon si komb. Ndërsa, në aspektin ndërkombëtar, do thoja që praktikisht do ishte një sfidë shumë e madhe, që tashmë është të formohej Shqipëria dhe Kosova të bëshin bashkë, për shkak se do hapte kutin e Pandorës në Ballkan, sepse zgjon konceptin e Shqipërisë madhe, e cili si koncept politik dhe historik është kërkuar dhe nga Serbia, është munduar të realizoj edhe Greqia, edhe Bullgaria, kështu që nëse shikojmë në aspektin më të gjërë për tek sa i dëshirës personale, edhe për institucione ndërkombëtare si Bashkimi Evropian dhe Kombet e Bashkuara, nuk shikohet si diçka e dëshiruar bashkimi i Shqipërisë për shkak të kësaj problematike që do zgjohej në Ballkan. Më lejo t'ja jap edhe njëherë fjalën zotit Spahiu për të marrë një koment të tij lidhur me statistikat përfundimtare të këtij sondazhi, pra ka një disponim prej 24% qytetarë të Kosovës që i thonë jo bashkimit me Shqipërinë dhe kujtojmë zotit Spahiu që në të kaluarën ishte komplete kundërta. Pse sipas jush na është kthyer një rezultat i tillë në Kosovë? Pse kanë humbur njerëzit disponimin për të bërë mbase edhe përshtypje pozitive, sepse kjo fundja është një përshtypje? Sepse njerëzit kanë filluar të shijojnë sukseset e shtetit Kosovës, sukseset në futboll, në sportën, në judo, pastaj ta ndjejnë shtetin e Kosovës më përsa ofërmi,
është çështja e periut të Kosovës, e cila ka marrë udhë, domthonë, dhe që ka kryer më tepër besim tek shqiptarët e Kosovës se mund ta funksionalizojnë shtetin e tyre. Të gjitha këto kanë bërë që të ndryshoj ky sondazh. Domthonë që ndryshoj edhe domthonë ajo gjenja e shqiptarëve ndaj shtetit të Kosovës. Dhe kjo është gjenja ndaj shtetit, është ajo që përbën komb, jo gjuha gjaku. Gjuha gjaku kanë bën me, kanë bën etnin. Ne jemi një etni, shqiptarët, këtë që jenë Shqipni, Kosovë, Maqedoninë, Maldivë e tjerë, po ajo është gjuha gjaku, e nuk ka të bëjmë me kombin. Kombi është diçka tjetër. Kombi është ndjesia për shtetin. Do thonë, ata që duan shtetin e Shqipërisë janë me komb shqiptarë. Ata që duan shtetin e Kosovës janë me komb kosovarë. Kjo është. Mund të apas një të gjuhë, një të gjakë, mund të jenë vlazër nër me veti, por kjo i dalon politikisht ata. Si që dalon të zëmë në Maltëzi, dy vlazër binec, njëri është sërb, tjetë në Malezet. Pse? Se njëri e donë sërbinë e madhe, tjetëri e donë shtetin e Malitëzi. Kjo është ka që thjesht. Po në poj për sërim më të i për. Edhe, kur po themi për bashkim, duhet këtë edhe platformë, shiko, a mund të imaginoj Spartak Ngjela që në qendër Tiranës tjetë përmendorja Gjefer Devës, që për shqiptarët e Kosovës është patrioti më i madhë dhe gjitha kohërave. Atje... Besoj që do të amërë në përgjigjën në një moment tjetër, por zotrin Ngjela aktualisht është shkëputur nga linja jonë zotrin Spahiu, dhe besoj zgjodhi vetë të shkëputej, por shpresoj që në të anën do të kemi rastin që ta diskutojmë pikërisht këtë temë, pse jo edhe statujen e zotrin Gjaver Devës. Ju faleminderit shumë që ishtë pjesë e Kosova Today sot, dhe shpresoj që me tema në gjashme do të lidhemi prapë në të ardhmen. Faleminderit. Atëherë, Alberta, u bo një kohë që po jetan Kosovë, po punan dhe po vepran, i ke po ato dalimet edhe i ke jetu dalimet në për terenet e tua. Por atë kam bo këto dalimet që të jesh në pjesën atyre që në për apo kunder bashkimit vendeve? Jo, tani unë mendoj kunder, jam kunder kësaj. Kunder bashkimit Kosovë-Shqipëri. Për të vetë më nërsye, jo se nuk e dua në personalen time, por Kosova tani më është një shtetë, është gjarë një shtetë, ka institucionet e saj, po njët dhe nga shumë vende europiane, dhe pse duhet bërë tani ky? Por si ndihështë të imbranda Kosovës për këta? A ndihështë, a të bënë muni e huj, kjo shëshri dhe kjo shtetë? Për kundrazi, fare. Unë e dua shumë Kosovës dhe zgjodha që t'jem pjesë e Kosovës dhe t'punoj dhe t'kontriboj për këtë vend, dhe nuk e kam atë qasje, por... Por pëse se danë edhe pjesë Shqipërisë Kosovës? Vetëm nga ana institucionale, vetëm për këtë pjesë, nuk është se për asgjë tjetër. Pastaj lidhet pak me atë ndjesinë, se ndjesia lidhet me pjesën e kombit, asaj që na bashkon, në aspektin emocional dhe kulturor. Okej, ka këto diferencat e vogla që i thamë, por nuk është se e ndjen vetëm që ti je në një vend të huaj. Do të thënë, si mos besoj faktori gjuhë dhe histori, luaj një pjesë shumë të madhe që të ndjet shumë natyrshëm dhe jetesa këtu. Madje, në njërë bësha ka, me shoqërin them që shkojnë në Tiranë, një vizit 2-3 ditë dhe duke që duhet të kthehen në Prishtinë se nuk ndjehem më rahat. Ndoshta është mësoshme ritmi, mësoshme jetesën, kultura, nuk është një diferencë shumë e madhe. Dhe gradualisht, ku jeton në një vend dhe punon, mëson ta duash vendin, ta duash dhe ti shikosh të mirat, të këqijat, problematikat, avantazhet. Edhe doja ta lidhja pak edhe pse shqiptarët, sidomos vitet e fundit, sepse këto shifra kanë ndryshuar. Ka një rritje të qasjes për bashkimin me Kosovën, sepse është një tendencë gjithmonë më dukje për të vlerësuar arritjet e shtetit kosovar. Dhe duhet ta themi me krenari, Kosova si shteti i rinë, krahasim me Shqipërinë 100 vite shtet, në këto pak vite, në këtë dekadën e fundit ka bërë një progres shumë të madh, qoftë në aspektin e kulturës që përmendën edhe profesorët, por edhe qoftë në aspektin institucional. Dhe gjithmonë më shumë shqiptar po e ndjen që përfaqësohen më së miri nga politika e Kosovës në çështjet e rajonit dhe me Europën sesa nga elita politike e Shqipërisë. Kjo është një tendencë dhe sidomos e 4 viteve të fundit është bërë shumë e dukshme. Por në do një zakon që nga dalon kështu, edhe në base ju ka bu me një moment në beteni të huaja ose stepeni? Se di, unë kërë jam qënë në punën tjetër që isha, ca fjalë, nuk i kuptoja, edhe njëri nga kolegët e mi, dhe mi kërë ikte nga puna, thoshtë e mos u lodhni, për unë e mendoja si kur përbën shaka me ne, dhe më thënë, i ka unë pafshi mos u lodhni, e kuptoj dhe unë pis njëri nga shoqët dhe i them,
realisht, seriozisht, e ka kjo që na thot mos u lodhni? E tha, po kshu e themi ne, këtë këtë pjesë. Ndërsa, unë do përmendja pjesën e çajit, si nëse erën në Kosovë, dhe besoj jo veç si nëse, por edhe të jetuar në Kosovë, konsumimi çajit rusit, është besoj një adet që në çdo shtëpi kosovare është e pranishme. Dhe në Shqipëri, kjo nuk është as i koncepti çajit rusit, ne çaj mbushim to filxhana të mëdhenj, edhe ai është koncepti edhe zakonisht kur je smur. Jo kështu për qef, nuk pini për qef. Nuk e pini për qef. Dhe për mua ka qenë diçka e re, edhe në fillim isha, ok, dakord, që po gradualisht tani është bërë pjesë e traditës. Jem suar, po. Faleminderit shumë, Mikaela, faleminderit shumë që ishe sot këtu në Kosova Today për ndarë përvojën tënde, si nuse Kosove. Alberta, faleminderit shumë që ishe sot brenda studios, sepse që të mund të kemi jashtë. Faleminderit shumë që ishe të njerë sot. Ndërkohë të ndëruar shikues, të përjapim fund këti bloku të tretë për të rikthyer më pas me kredi qka tjetër. Po pra, do të flasim për një rast shumë interesant, një person nga fshati Gezhi Ravecit i ka gjetur një shumë të konsiderueshme të parave. Pra, 10.000 euro të cilat ka vendosur t'i kthej, por se si rodhi krejt ngjarja e kuptojmë në blokun e radhës. Ndërkohë, për para se të ndajmë, më lejoni t'ju kujtoj edhe një numrin tonë të telefonit, vendi ku ju mund na drejtoheni në fakt për gjitha hallet tuaja. 04544 9737 është numri i Kosova Today.